Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Allah'ın efendim, salavatı ve selamet, peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Ne këtë porosi më njësi, dua të jap një biografi jashtëzakonisht të shkurt për njeri unë matë mirë njësë njerëzimit. Po, e them me plot gojë dhe përgjësi, për njeri unë matë mirë historinë e njerëzimit, që nga Ademi a.s. dhe deri te njeri i fundit. Nuk ka në fytyrën e tokës, nuk ka në këtë botë njeri më të mirë se sa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ne muslimanët duhet dim të gjitha detalet e jetës së tij, nga më të imta deri te më të mëdha. Mirë po, fatkesisht, jo të gjithë ne i dim të gjitha detalet e jetës së tij, dhe ndodhit ndoshta edhe më të mëdha që ka ndodhur në jetën e tij. Andaj sot do mundohem që të përmendi në mënyrë jashtëzakonisht të shkurt kalendarin e zhvillimit historik në jetën e tij, thjesht për të pasur pasqyrën elementare. Përmbledhje e biografisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Jetoi 63 vjet. I erdhi shpallja kur i mbushi 40 vjet. 13 vjet thiri në Mekë, derisa i bëri 53 vjet. Thirrje në teuhid, në monoteizëm, me gjitha peripecitë dhe vështirësitë që i kishte. Brenda këtyre 13 viteve, 3 vitet e para thirrjet i ishte e fshehur, sepse kishte presion të jashtëzakonshëm dhe nuk i lenin hapësirë për të ftuar njerëzit në monoteizëm, pasi që Mekë ishte e mbushur me idhuj dhe statuja. 10 vjet tjera e publikoi thirrjen e tij dhe u ballafaqu me presione, me rrahje, me vrasje, me tortura barbare të mënyrave të ndryshme. Pastaj kaloi në Medinë. Aty jetoi 10 vjet tjera. I bëri 40 vjet plus 13 53 plus 10 63. Betejë e Bedrit ndodhi në vitin e 2 të Hijretit. Në 2 vjet pasi që u shpërngul në Medinë, ndodhi betejë e Bedrit. Betejë e Uhudit ndodhi vitin e Ashëm, vitin e 3. Betejë e Banu Nadhar vitin e 4 Hijretit. Betejë e Hendekut vitin e 5 Hijretit. Marveshë e Hudejbis në vitin e 6 Hijretit. Betejë e Khajberit në vitin e 7 Hijretit. Qërimi i Mekës në vitin e 8 Hijretit. Vitin e 8. Betejë e Hunenit, ku musliman dhe shubon shumë, vitin e 8. Betejë e Tebukut në vitin e 9. Një vjetë para se me, ndru jetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Haxhi i Lamtumirës në vitin e 10 dhe vdekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte në vitin e 11 të Hijretit. Pas 63 vjet jetoi në Mekë, kohën e tij kur i bëri 40 vjet i erdhi pejgamberi e kishte grua Hatijja radhiyallahu anha, ishte nën kujdes të axhës së tij Ebu Talibit. I vdishen edhe gruja dhe agja, dy shtyllat kryesore që mbështetej pas Allahut u xhelal, ishte viti i mërzis, pastaj u shpërngul nga Mekeja, shkoj në Medine, dhe kështu, shkurtimisht, kjo është jeta e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, me në këture 23 viteve, bëri ndryshim të madh nga dishu në arabik, e si e ndryshim pastaj, e përshkoj këjtë botën, dhe që sot, në botë jetojnë 1 miliard e 800 milion musliman dhe tjetë feja më e përhapur në botë. Me gjithë atë që muslimant nuk e njohin islamin sa duhet, nuk veprojnë si pas udhëzimeve të Kur'anit, as si pas udhëzimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me gjithë atë se muslimant së sulmohen nga të gjitha anët, bën padrisit më të mëdha dhe krimet më të mëdha njerëzore mbi ta, janë të përqarë, nuk lejohet të mëllon të këtë zhvillim shkencor teknologjik, për sëri ngellet kjo fe, ajo që është ma frytë dhanë seja, dhe ma interesanteja për gjithë njerëzit, dhe ngellet top tem në gjitha mediat botërore. Detyra jonë është të duam këtë pejgamber, të pasojmë rrugën e tij, të përhapim udhëzimet e tija, dhe të jemi krenar, që jemi umet i tij, këtë botë dhe pastaj normalisht të fitojmë shoqërimin e tij në gradat më të larta të xhenetit,
نهايةً پس دیکس. الله ابکوفت محمد صلی الله علیه و سلم ریا چوفت سلام متون آتی. کرس نهایه نبافت دیکسیت مات سینچرت آتی و شیمبلی ما ایمیر که منیفستم سنت نتی. زدش پرلیف و سلام علیکم و رحمت الله و برکات.